Lirimi gjithyre kablove që varen që janë... O njësh, o njësh, o artist, o grupi, pëse në gjitha to aty më vla? Merë numër e telefonit aty, jo, merë njërën i telefonit dhe të vi gjoba aty ku e në gjitha. Merë në qik njërën i numër e telefonit, bëj fotografi aty numër. Po vla në gjitha, ne të folë të që ta majnë pasër ti, pëse në gjitha më vla? Nësa o shëmi shtyllë ti vëshko e në gjitha, në sy tim. Qa bo më njësh? Dhe mos i ngjit nome, as i vend. Dhe do i çoni gjoba ti patjetër. M'fal. Po e pa imagjinuar, unë këtu ai tu e njëta atë.